tika të ka zbret në tukën dërdone. Tre nga këta të rinjë që jenë bledhe në kampi nacional në Ajvali do të kenë mundësi të uthojnë drejt Barcelonës. Well, the first thing that I noticed is the passion about... Gjëja e parë që më la për shtypje këtu është pasioni për futbolin, është e pabesueshme. Gjithashtu pasioni për Barcelonën, kam qenë në shumë shtete, por s'ka qenë asnjë si në Kosovë. I have been in other countries, but... Fjallët më dha, kishte edhe njëri nga përfaqësuesit e klubit që po qëndron në Prishtinë. I think you have a lot of talent here. Unë mendoj që keni shumë talent, jeni shteti i ri, duhet të shfrytëzoni këto mundësi të krijuara. Jam i sigurt që në të ardhmen do të jeni emër i madh në futbollin evropian. Players, but you have a lot of talent. Kurse koordinatorja thotë se ky organizim ka një qëllim. Jo vetëm të mësojmë për teknikat e barqës, për teknikat e stërvitjes dhe mirësjelljes, po njëkohësisht të të sjellin vajzat dhe të jenë një lloj gare që ta shohin që edhe vajzat i merrin futboll shumë mirë. Ndërkohë njëri nga fëmijët tregoi ëndrrën që ka për Barcelonë. Ne dushëm Lamine Yamalin, po duhet më po sikur Lamine Yamali. Me jep gola shumë të fuqishëm edhe me bo print shumë krenar për mu. Ky kamp do t'jeti hapur deri me datën 24 tetor.